감사합니다. 수고하세요. 아버. Só tu për një homazh. Homazh për të riu 25 vjeçar që e vrau policia e Edi Ramës, e vrau policia e Sander Leshit. Në datën 8 vjetor në festën e rinis, ne pam fytyrën e shtetit e Edi Ramës. Pam fytyrën e Edi Ramës, pam fytyrën e ministrit Leshaj, ashtu si që ka thënë dhe vetë, që kur qikoni një policë, shikoni fytyrën time. Kur qikoni që një policë vjedhë, shikoni se vjedhun. Kur shikoni se një policë vret, shikoni se vrasun. Këtë tha ministri, këtë ka thënë kryeministri dhe këtë vazhdojnë të bëjnë. Në ditën e rinis, në festën e rinis, vran një të ri. Kjo nuk është një rast i shkëputur. Kaq munden dhe kaq bëjnë. Këta din vetëm të vjedhin dhe të vrasin. Mos harrojmë se është si rezultat i pasqyrimit të kësaj qeverie. Pra kjo qeveri, me arrogancën e vetë, me sjelljen e vetë, me atë çfarë bën çdo ditë për këtë popull, këtë SMS, këtë mesazh ju jep edhe policisë në sjelljen e tyre arrogante derisa arritën në vrasje. Ne sot gjetëm një formë të tillë sensibilizimi, gjetëm një formë të tillë për të shprehur revoltën tonë ndaj këtij sistemi, ndaj këtij regjimi që ka vendosur Edi Rama. Absolutisht ka plot forma për ta shfaqur revoltën tonë, sot ne gjetëm këtë formë. Homazh për të riun 25 vjeçar, homazh për të gjithë të ri shqiptar që përballen me këtë arrogancë dhe me këtë sjellje vrastare të këtij kryeministri dhe të kësaj qeverie. Faleminderit. Amigo e famílias, contactou-me epidemiólogo. Merë dhenat e pacientit, emër atësimbi, emër datë lindje, numër telefoni dhe vend në shpis dhe referohet për tampon. Në qësë tamponi del pozitiv, kjo pacient karantinohet në shpi dhe në këtë moment gjitha kontaktet i marrë me mikun e familjes. Njëkosish në këtu fillon pasaj dhe ndike ati rigoroze duke bazuar të shenjat të zhvillimit smundjes, me gjithë shenjat e saj. Temperatura, kputja, dirsa, lodhja, kola, dispneja, në qovë se arrindër atje, dhe në bazë të vendimit qeveris, pacienti merë dhe trajtimin meri bursim të barnave të list, me listën që janë përsaktuar. Mjeku i familjes vlerëson gjendjen e të smurit, si pas ta me endanët në formë atletat mesme, apo qovë se është formë avancuar, dhe pacienti trajtohet falas. Procedura për dhënien me meri bursim të barnave, të grupit të pacientëve që janë me COVID, është e njëjta procedurë që bëhet edhe për ribursimin e barnave tjera. Për të marrë recetën me ribursim, ku janë barnat,
është kodi 1910 për COVID, stadi parë COVID, stadi 2 i 3, dhe pastaj gjenerohet receta me ilaçe përkatëse. Azitromicin, paracetamol, vitamin C, apo levofloxacin, apo rivaroxabani 20 mg, apo grupe të tjera të ilaçeve, që janë të lista përcaktuar. Sot të zhvillojmë mbledhjen e parë të Komisionit Posaçëm të Kuvendit Shqipërisë, i ngritur me vendimin numër 71 të vitit 2020. Rendi i ditës u është dërguar nëpërmjet postës elektronike. Sot do të kemi tre pika në rendin e ditës. Çështja e parë është konstituimi i Komisionit Posaçëm të Kuvendit Shqipërisë, i ngritur me vendimin numër 71 të vitit 2020. Ngritja dhe përbërja e sekretariatit teknik dhe caktimi i relatorit ose i relatorve. Të nderuar koleg, si që jeni ndjeni, me vendimin numër 71, datë 26.11.2020, Kuvendi i Republikës Shqipërisë ka vendosur ngritjen e një komisioni të posaçëm për administrimin e dokumentacionit dhe hartimin e një raporti përmbledhës dhe informues mbi gjetjet dhe konkluzionet që kanë nxjerrë verifikimet e kryera nga institucionet përkatëse në Shqipëri për çështjet e raportit të antarit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës Dik Marti për bashkëpunimin dhe rolin për cilin pretendohet se kanë luajtur përfaqësuesit politik shqiptar ose institucionet publike shqiptare nëpërmjet veprimeve dhe mosveprimeve në ndihmë të tashquajturës veprimtari kriminale e drejtuesve të ushtrisë shqiptare të Kosovës në territorin e Republikës së Shqipërisë. Ky komision i posaçëm do të administroj të gjithë dokumentacionin në lidhje me veprimtarin dhe sjellin autoriteteve shqiptare dhe të zyrtarve shtetëror të kohës, dhe në përfundim do të hartoj një raport të detajuar përmbledhës dhe informues për kuvendin e Shqipërisë dhe do t'ja prezantoj kuvendit, e më pas kuvendi i Shqipërisë do të miratoj dhe një projekt rezolut lidhur me gjetjet e këtij komisioni. Po ashtu Kuvendi i Shqipërisë me vendimin numër 74 datë 3/12/2020 ka miratuar dhe përbërjen e këtij komisioni të posaçëm. Në përbërje të këtij komisioni do të jenë 9 kolegë deputet, Ulsi Manja kryetar, përfaqësuesi i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Enver Roshi, zëvendës kryetar, kryetari grupit parlamentar i Pavarur, zonja Klotilda Bushka, sekretare grupi parlamentar i Partisë Socialiste, zonja Ermonela Felaj, antare grupi parlamentar i Partisë Socialiste, zoti Alket Hyseni, antar grupi parlamentar i Partisë Socialiste, zoti Adnor Shameti, antar grupi parlamentar i Partisë Socialiste, zoti Edmon Stojku, antar grupi parlamentar Demokraci dhe Drejtësi, zoti Myslim Murizi, antar grupi parlamentar Demokrat, dhe zonja Elena Xhina, antare, është jashtë grupeve parlamentare, pra është deputete e pa varur. Duke parë pikat e vendosura në agendë për punën e këtij komisioni, shoh që komisioni posaçëm thotë i vjen dispozicion dokumentacioni i plotë që disponojnë institucionet publike. Kam një pyetje. Për cilat institucione publike bëhet fjalë? E dyta, ligji miratuar në vitin 2012, ligji numër 53. Kishte kërkesë për miratimin e këtij ligji? Nëse ka informacion nga administrata e kuvendit, a ka patur në Republikën e Shqipërisë mbas këtij ligji hetim nga organet ndërkombëtare? A ka qenë përfshirë prokuroria shqiptare në hetim mbas këtij ligji 2012, apo ka qenë hetim i pavarur i hetuesve ndërkombëtar? Nëse është thjesht objekti i këtij komisioni marrja në dispozicion e materialeve të arshivuara diku, nuk besoj që ka ndonjë vlerë ndërtimi i komisionit, do të ishte fare e
thjesht të dërgoj një shkres nga kuvendi, t'i vijen dispozicioni gjithë materiali, nëse ky komision nuk ka tagër, që të thrasë dhe dëgjoj në seancë, pranë komisionit, individ të përfshirë në shtanëhetim, apo të aluduar për veprat cilat janë hambenzuar nga njëri nga dikët e Këshillit të Evropës, ky diku që thatë ju, mund të jenë disa dikat, ja? Do të, nëse ka prokuror konkret nga Shqipëria, që janë marrë me këtë çështje, pas miratimit ligjit nr. 53, në vitit 2012, do të ishte e udhës që të ishin, të thirrëshin, pranishin në komision. Ditën përmbyllëse të fushatës së 16 ditëve të aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore, e cila korrespondon edhe me ditën ndërkombëtare të drejtave të njeriut, dëshiroj të përcjell një mesazh inkurajues dhe mbështetës për çdo vajzë, grua e burr, e cili ka përjetuar ose është duke përjetuar një situatë dhune. Si drejtuese e institucionit kryesor në mekanizmin e betejës kundër dhunës me bazë gjinore, dua të shpreh gjithë mbështetjen që ne kemi dhënë për personat e mbijetuar nga dhuna në familje. Nëpërmjet shërbimeve të ndryshme të afruara për të mbijetuarit e dhunës, në koordinim me institucione të tjera në nivel vendor e rajonal, si mbështetja ligjore, mbështetje psikologjike, mbështetje me paketa ushqimore, punësime të tjera, si dhe me ndihmën e donatorve që i kemi pasur gjithmonë në krah, ne kemi arritur këtë vit të fuqizojmë dhe të largojmë nga rrethi i dhunës në familje rreth 24 persona, gra, vajza e burra. Kemi qenë dhe do të vazhdojmë të jemi ndër promotorët e parë në parandalimin e dhunës në familje dhe dhunës me bazë gjinore, duke informuar komunitetin mbi procesin e kërkimit të ndihmës dhe zgjidhjes së problemit jo vetëm në 16 ditët e fushatës, por në çdo ditë të vitit, duke trajtuar rastet që na paraqiten dhe duke shpëtuar jetë. Dëgjom, besom, mbështet gratë dhe vajzat.